Bujqësia jonë dihet ajo punë. S'ka bujqësi këtu kena. Po. Po dihet për skater, krejt është, s'ka asnjë gjë tjetër. Pagën e rrugës i lehet në gjysë atje. Pikërisht për atë rrugën që u la në gjysë. Po, nuk e dim pse ka. Se pse bëhet këto. A pyetet a s'pyetet a? Deri këtu është, faza 2 thotë është për ju. Kur është faza 2? Po prishet asfalti rrugës lart në lagjet. Po. Ka qenë asfalt, e kanë ngrryt. Këtu lehet zhavorrsisht është. Ka bo tri aty pranë Rusi. Pra, aty ku ka qenë aty E kanë ngrry, e ndehut për sipër. Pa një pjesë rruge, neve këtu fare. Ngre pra, zorin kush, s'ta ngjë kush ne. Pra ju keni diskriminim brenda llojit. Patjetër. Një pjesë e fshatit. Patjetër, patjetër. Në asfalt një pjesë. Patjetër, patjetër. Ne në kufi, ne nuk, nuk na quajnë shqiptarë neve, ose të zonës Tironës. Ato quhet qendra dhe për të Se vetë vet ajo, vet ajo pjesë bëhet aty, ja si qendër. Atje është pa hyrje. Atje po katër herë rruga. Tu asnjëherë. Qysh në 90 në kohën e komunizmit. Që kjo rrugë është kohën e komunizmit. Ta kanë hap katonar vetë. Se s'ka pas rrugë këtu. Ore krahun atje kena shtru ja tre herë fulla kat vet. Me, me, me Edhe kjo është përfundimi si nodhim. Tre herë. Dhe lek tona. E kuptoj. Ça do bëhet me këtë rrugën tuaj? Nuk do dim asgjë. Ju vetë si banor. Ne nuk dim asgjë ku më anku. Nuk ta ngjë kush fjalë. Pra ti po thua ke i ke kry gjitha? Nuk ka mo, s'ke çfarë fol mo, s'ke ku ku të kapësh. Nuk ka ngel asgjë. Nuk ke ku të kapësh. Shko me e taku, është fjala. Bë sikur ha, sot a nesër, pas nesër, pas nesër. Kë ke shkuar të takosh? Po kryeplakun ton. Ku është kryeplaku tani aktualisht që flasim? Është? S'e di ku është. Është këtu? Po këtu duhet të jetë, se ku ku duhet të jetë? A shkon kryeplaku e çon zërin tuaj atje? S'e di. Duhet me pyet ata. Juve ju ka mbledhur kryeplaku tani apo? Asnjëherë. A e keni zgjedh ju? Vje këtu. Po, a e keni zgjedh ju po kryeplakun? Po, s'ka këtu në rrugë tonë, me pa rrugën tonë, ose me pas një konflikt si kanë qenë ta, ose gardhet i gjone, këtu se rrugët ngushta, s'ka me pa i herë, po për të kalu është ka kalu, po me nalu i herë, ç'është kjo punë kështu, s'bjo. Po pse zgjodhët kryeplakun? S'e kam zgjedh ne, po e kanë zgjedh vetë, ata që e kanë pas me kohë, me vite. A, është i emëruar? Ka qenë partijak. Mund të vetë ato tyme, si Ju nuk keni bërë zgjedhje për kryeplak? Asnjëherë, jo. Vetë ka ca vite, si kanë qenë bo. A kuptoj. Edhe vazhdon i njëjti. Ma i ona ti tjetrit je ti ma mirë kryeplak. Se s'lëviz dot venit, se sa X tjetër, se mund të bëjë ma shumë se sa ai. Për në ndodhin këta gjona kështu. E kuptoj. Po kryetarit njësisë administrative. Po atje kemi shkrujt, s'kanë çfarë të bëjnë, çfarë të bëjnë. Pas pas bunë gjë bashkia, çfarë, pas shkoi gjë, të na shku nga bashkia, çfarë ka bërë. Kryetari ka shku shumë herë.